skandali madh, Jacqueline Lekatari i del një audio nga Andreon në TikTok ku dëgjohet Jacqueline teksa thotë që burri i Oltës i ka bërë shantazh dhe ajo i ka thënë produksionit dhe Sara Hoxhës që burri i Oltës nuk më blem dot se unë nuk jam Olta. Plas një skandal i produksionit të Big Brother VIP Albania. Sigurisht që mund të themi se mendimet e opinionistëve të Big Brother VIP Albania herë pëlqehen nga familjarët e konkurentëve brenda dhe herë nuk pëlqehen. Kjo për faktin e vetëm sa ato mbasin dijen keq kur ato sulmohen, në të drejtë apo të padrejtë. Prandaj duket se diçka e madhe ka ndodhur mes burrit të Oltës dhe opinionistes Jacqueline Lekatari ku ky i fundit duket se e ka kërcënuar që ajo të mos jap komente negative.